acolo. La 10 pe acolo, bun? Da? Să centralizăm Moabit. Bismillahirrahmanirrahim. Këtu po ndigjoj ka pak ma dopt, kështu që ju kësha lut. Ju kësha lut, kush s'ka nevoj, mos t'flet. Edhe kush s'ka autorizime. Për momentin veç unë kom autorizime voj. Më kështë ka mikrofoni ndorë, ka autorizime. A bon edhe që atjet të aparat i kafës, ja po vipja urdzoj atë aparat, krejt. Wah, mashallah. Po i sërdoj e që marë që në Mitrovic. Zivin e kje, zivin së vazhjit. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Se erdhëm poshtë me pi kafe, kjo zdo me thonë që zdo të me e bo bisedën me kritere, bisedë të frëtshme. Qastet që po i kalojmë është natë e Ramazanit, pëse jemi në podrum të gjamis, jena në kulmin e gjamis, kështu që krejt rëthanat, krejt ato parametrat e seriozitetit halajen për rëth neve. Kështu që është mirë me shfrytëzu rastin, do me thonë që bisedën për një men të bojmë të frëtshme. Parës, Hoxhën Bekir e pëtën për atë pytjen që e ndigjum të gjithë, e ndigjum edhe përgjegjen. Edhe përgjegja ke strikt si mas pytjes. A i vlau insistoj, fladit ma zemrën, Hoxha e fladit i zemrën, elhamdullah, edhe përgjegja ke shumë e mirë. Një vlau këtu ta është, na ime, Lypi, tha edhe shumë po pajtona edhe unë, pak ma ti për sëqarim në aspektin juridik, se Hoxha, Allah ishë përblef, e trajtoj aspektin moral, që ashtu që ishke kërkesa. Kur thom aspektin moral, fjala moral, ko këptim të gjonë, jo thjesht veç ato që e kuptojmë në asi si ndërshmëri morale e sene. Jo, unë shpesh thom, në kuptimin juridik, nuk është e lejume, mirë po moralisht nuk është mirë me e po qitë punë, ose që ishtu diqka. Hoxha e përmendi gjendjen e ati vlaut, unë e potu veç një fjalë me eshtu të kuptimi i Teubes, nuk është shumë mati e kom ledzu, subharala, një hadith për dy fjalëve, kur se kësha ledzu, deri së tash vonë. A shumë interesant në punën e pëndimit, thëjke në hadith e Teubetu e Nedem. Shumë punë e madhe është që kjo nëse e kuptojmë. Teubeja është, da i themi Teubes pëndim, e Nedemi qysh me i thonë pëndim apet, po keqardhje. Do me thonë keqardhja, brejtja e ndërgjegjes. Qajo është ajo e cila e determinon suksesin apo të them pranimin ose mos pranimin e Teubes. Kështu që është për çdo lavdat, për çdo urim, keqardhja e gjunaqarit. Keqardhja e gjunaqarit. Ton jemi gjunaqar, po jo tonve na vije keq për gjunaqet që i kemi bo. Andaj ati që i vije keq për gjunaqet që i ka bo, inshallah qaj është i pendum edhe qaj është i sinqert. Kur është puna të kompenzimi të quaj me ekuacione, ose aji juridik, bashkë në qëtim e kemi një njari që ka ndonë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aji njeri ju i cili ka artë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe i ka thonë, ja Rasulallah, helektu wa ehlekt. Jëmë bo vetë helaq edhe dikon tjetër e këmë bo helaq. Vetë u shkatrova edhe dikon tjetër e mora në qafë. Ka thonë, që ka bo, vla, që ke bo, ka në ke mytë. Jo, thotë po, nuk mujta me bo sabër edhe pata kontakt i në tim me bashkëshortën time. Qka me bo? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj aty ja dha përgjigjen qysh duhet me vepru lirimi i një robit që me pare tona nuk e di qka është ekuivalent me ato, do më thonë nuk e kam të qartë. Pas asaj, pas lirimit një robit është agjerimi 2 muaj ditë, e pas agjerimit 2 muaj ditë është ushqimi i 60 të varfërve. Të lirimi i robit, aj plaku ka thonë, zdjo kon plak, su kon plak, sigurisht, du kon nëj kalushan i rrit. Ja, zbesaj që u konë se, deri sa s'ka mujtë mi rezistu e pëshet, sigurisht du kon i rrit edhe i fort. Ka thonë, ja, Resulallah, nuk kam mundësi me liru robë. Atëherë ka thonë, me agjeru 2 mujtit. Agjerimi 2 muj është ndëshkim. Do më thonë, për kundërvajtjen që e ban njeri për prishjen e agjerimit me qëllim, disa ulema thonë se kjo vlenë vetëm për prishjen e agjerimit me kontakt seksual. Disa tjerë kam bo analogi për zda qëfar do prishjen, edhe muj me prish, doshme me i kompenzu edhe 2 mujtet. Allah alem cila është e sakt, ajo që është me rëndësi, na duhet me urujt mësme boksi kundërvajtje. Ka thonë, valla, ja, Resulallah, po unë një ditë të Ramazanit që e kom farzë,
Smujta me bësa, për e lemo dy mujtë ditë tash jashtë Ramazanit, kur e di që ton njerëz në përshpijat e veta knasin e bëjnë se fa, a ne e. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është shumë me rëndësi puna e këti hadithi vllazni, se e vrem një fleksibilitet të islamit, që shpesh her neve puna mungon të kuptumit e drejtës një fleksibiliteti, ose po e të projmë në ngurtësi, ose po e të projmë në shlirim. Është shumë mjeshtri e madhe me ditë ventilin sa me elshu. Asë mos me e nalë krejtë se kërset, e asë mos me elshu shumë sa, apet s'ka efekt. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, atëherë me ushqy 60 dvarfën. Tha ja Resulullah, vallaj ma fukara se unë s'ka. S'moj me ushqy, kërkan, s'ka pare. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i merë, e urdhna dikon me e pru dhe ushqin, nduket hurma kanë gjeni sasi e caktume, dy shporta, pa? Dy shporta me hurma. Edhe i thot, meri pra qëto, edhe ndajo 60 fukarave të Medinas. Ka thonë, ja Resulullah, krejt Medinën, ma fukara se unë me lyf nuk gjanë. Ka thonë, meri, hajt, bofshin mirë. Qëka dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë se është respektu procedura, është kry në një farë mënyre sankcionimi, ose është realizu ajo që Allah ka kërku pe i neve. Kjo është shumë me rëndësi, po në tjetër anon edhe robit të Allahot, nuk i është rëndu te i mase, nuk i është rëndu sa së mundët me e bajt. A e dini pse o vllazni? Një njeri i cili vjen tukaj të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e thot, jëm shkatru, jëm bo e laq, për një qësi pune që nuk është gjuna si kur zotin arrujt me bo, hajtë mës të krasojmë, se nuk është nështë api gjunave që nëzirën për i feje, asë që e qojnë njerën, nuk është minë sebe ilmu bikat, se funi funit me grune vetë ka pas punë. Me gjitha të qa që ka ndi keqardhi, qa që ka ndi vetën keq, sa që e ka pru punën që ashtu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mi ashtë liru ventilin. E tash koregjojmë njërin që për një mend ka ndi shumë keqardhi, për një punë që e banë, sprish punë edhe na me e marë ato me të letë. Nëse e shojmë dikon që është nonshalant ndaj gjunajt vetë, ka po gjunajnë po gajle madhe, njëri jo mune, Allah e ka rahmetin e madhe, e ati tani duhet mi acokat kryt pak ma shumë. Më falë që po këthejna ka aty, se ti sigurisht nuk je pyjtë si po, a mirë. Allah është për bleft. Ku me të, ku e keni mërë, hoxën, Allah hoxëa ku i kërë. Aleikum salam, Ibrahim. Rrugë e mbarë, zërë t'i rujtë ishë. Allah i rujtë. Një e bane? A e bane një? A bane me t'a bane një pytje, që kjo pytje? E fa, a mundet me fit njëri 18 dit? A e dhe përgjezin, a fa me ta bo pitin? Po, po, e dhe nëjë që i bon me bove shpi. A fa nëjë njërë për shemë, kur do mi fish, kur jetë dollë tuk, nëjë njërë të veçan. Shumë mirë, bravo. Pytje shumë me vetë. A ka nëjë njërë të veçan për me prish, kur do në me ullë tuk njëri? Ulemaja, kur është në pytje njëti i agjerimin, thojnë, nuk ka nevoj njëri me e bona i njetë të veçantë me thonë son të bona iftar o zotë pranoma për nesër për bëj njetë me në gjinu. Ska nevoj, pse? Për arsye se nën kuptohet ti, hënez, kër i ka pas 3 mujë Ramazanit, ti e din që i Allah në kofë shashnu së gratë, këmë në gjinu bjev nila. Nuk diskutohet ajo, do më thonë vendosmëria jote është vendosmëria zemrës. Edhe nuk ka nevoj për zdo natë me e bo njetë për ditën e ardhme. Do më thonë është një njeti për gjithshëm, për agjerimin e Ramazanit. Këtu pastaj disa dietar e kanë bënë një përjashtim të agjerimit i udhëtarit, thonë vetëm udhëtari ka nevojë me e bën jetë çdo natë, a do me agjeru ajo për arsye se ka çat hapësir me zgjell, apo do me agjeru apo nuk po do me agjeru. Kështu që ai e bën jetë për shembull në mbrëmje e bën jetë, a do me agjeru as do me agjeru. Po edhe nëse e bën jetë me agjeru, e gjatë ditës e shet që jo valla du me e prish nuk ka problem. Do thonë unë mendoj se nuk ka ndonjë njetë veçantë përderisa është një lehtësim cilin Allahu ja ka dhënë, edhe ai mundet me shfrytëzu çështë pa çe. O Abdurrahman. A do vaj. Si o jam nuk e pa më na fol puna 30 minuta pse ka pak berberi ani më thonë. Jo, i za minutë jo, po 40 minutë. Por cilla te keni fjalën e vëlla. Se ato që më pyet më sot. Nëse Mashallah, mashallah. Qele ventilin Abdurrahman me 20 minuta së fyrit edhe 15 njëftar për lypen. Lypen se letën.
Po, pëshem shefët djelë, pëshem shefët zdilë, zdo me thonë që do shme bojë fatë. Bismillah, Rahman, Rahim, Alhamdulillah, Salatu, Salamu, Ala Rasulullah. Tema të cilën hapi shekha të Rahmani në lidhje me imsakun edhe iftarin. Është një temë që 2-3 vitet e fundit po hapet vazhdimisht në Ramazan, një 10 vjetë të kina pas të ravin. Tash, kemi kalu të ravin, na u ka hapë kjo meselja rejt, është imsaku dhe iftarit. Dhe kjo dilemë ka lindë për disa vllazërve tonë hoxhallarë në Shqipëri, të cilët kanë vërejtë se ka probleme me takvimin edhe imsaku është herët dhe duhet i bëhet një korrigjim. Dhe kanë folke si mendim tyre, dhe dikush e praktikon, atëherë dikush nuk e praktikon, po kam bërë që tash gjemë të ri, gjemati, se cili të e ndëgju këtë mendim, dikush ka ndëgju vjetë, dikush par vjetë, dikush si vjetë, dikush fillim të Ramazanit, dikush tash ka mesi Ramazanit, edhe parashton këtë dilemë edhe këtë çështje. Pastaj kjo problematika e imsakut ndëlidhet me njëri për argumenteve që muhabeti popullit e bën është shumë tërë kur po falmi na. Dhe kjo s'ka lidhje, a është tërë, asë është tërë, do më dhonë me punë në imsakot. Por me eliminu këtë si dilem, thot Aisha radiallahu anha, në lidhje që përën vetë Imam Buhari ose e në ti, u farqi me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në gjami, a pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në zonë dhe 50 ajete në një reqatë, sa bravo. Dhe kur dilin prej gjamis, nuk njiheshim me zveti prej erësirës. Që që sa është tërë, nuk është problem. Dhe se na, këtu të na, në vizet tonë, e zakonisht sabah i falet, kur të zverë dhe qëllë. Dhe këtu janë dy mendimet ulemave, dy mendim që thotë se, më mirë është falet sabah i në gullës, kur është erët, në fillimin e vetë. Të tjere thënë që është mirë të falet sabah i kur të zverë dhe qëllë. E të na, zakonisht në vizet tonë, e zani sabahut i jashtë Ramazanit, thirë 45 minuta, para se me rindili dhe kameti i thirë gjysë more para se me rindili. Ajo është në mëllon e zakonshme, se na atin e të mëllon në shkup, u besë që edhe këtu, sa bajnë gjatëbimët mujve, falim këtë kohë, se kemi jo dersin një sen, edhe në mëllon e kemi qartë këtë status. Në Ramazan, ndryshon përshka këse o gjallarë të kanë bojë qëtjarë, të kalume, kanë thonë pasi që zgjohen një zi për cifirë, të falin edhe sa bajnë, edhe kemi qenë qëtjarë i sartë, edhe ishë noshbi, edhe lahi tala. Mirë për tash këthejmi dilemë më sëparë. Nuk ka të bënë me erësirë, po ka të bënë me agimin e mëngjesit. Dhe kjo punë ka nevoj për studim, ka nevoj për grupë punë, ka nevoj për hoxalar dhe shketstar. Dhe kur doli ki muaveti para 3 viteve, u atash unë edhe në Tiranë, vëllezërve, hoxalarve edhe gjemotit, unë e mendoj, kjo është mendimin personal, që nëse dëshyrem na të demantojmë takvimin aktual, duhet bëjmë një ekip pune, për shembull për 5 hoxhallarëve dhe 2 shkencëtarëve, të cilët do të institucionalizojnë qendrimin e tyre. Mos më të qendrimin individual, por bëhet qendrim institucional, kolektiv. Edhe gjatë tërë vitit dalin bjeshkëve, drejtohen ka lindja, dhe të shohin agimin e mëngjesit, në ca ora, ndodhë. Edhe kjo mbrenda vitit ndodhë një 20-30 herë. Dhe të bëjnë ato korrigjime, për shembull nëse Adel ta zon, për shembull nëse është 4 ora sabahu, ato për shembull e shohin se 4:20 është. Nëse është 3:30, ata thënë jo 3:15 është për shembull. Në janar, në shkurt, mars, në prill, qershor, korrik, gusht, dator, tetor, nëntor, dhjetor. Dhe pastaj le të dalin për shembull tash ka dhe mjete të avancuara teknologjike, të fotografojnë qiellin, agimin e vërtet, shkruajnë argumentet fetare, argumentet hulumtimin e dhe të bëjnë një dokument pune me përfundimet e veta dhe t'ja plasojnë muslimanëve. E para, do të ishte kanë me urtë që t'ja ofrejnë bashkive islame, për shumë nëse bëjnë Shqipëri, t'ja ofrejnë bashkive islame në Shqipëri dhe ata, nëse e pranojnë kjo bëhet shumë mirë, i që të mëllë khilafi. Nëse jo, atër bëjnë një pres konferencë dhe të publikojnë qëndrimin e tyre së bashku me materialin hulumtus që e kanë. Edhe atëherë ne si hoxhallar, edhe si xhamat, jemi mes dy qëndrimeve. Një qëndrim që është institucional në shumë shtete, dhe shumica dërmuese e muslimanëve praktikojnë,
Edhe një qëndrimi tjetër institucional që kam bën hulumtim do një vjet me fakte me argumente, atëre ki malet me zgjedh. Se za kështu tash ki një qëndrimi institucional që shumica të muse muslimanve e praktikojnë, edhe një ishtihadit një hoxhës apo dy hoxhallarëve apo tre hoxhallarëve. Dhe pra shkak do më thonë mendoj se në këtë formë kjo të huti dhe nuk arrije qëllimi se nëse dal dikush tjetër do të ketë edhe matona. Pra shkak ka khilaf. Të atëve të gjallat, dikush me dyme thot 30 minuta është gabimi, maherët. Dikush thot 45 minuta është maherët. Bile bile ki problem të ashtë në Turqi ka lindë, ma qunë në Facebook një link të një debati mes një hoxhe plak atje, a i po thot 80 minuta ka të lindë. 80? 80. Një saat e gjysëm. E gati atë. E tash edhe pra që ku detyru bashkia fetare e Turqis me demantu këtë mabet ati profesor doktore, mi thonë se na kemi observatorium special në Ankara, që miret me studimin e kësaj çështje dhe vendimet tonë nuk i marim tjesht në mënyrë matematikore, po bëjmë studimet përkacja dhe dalim. Bile bile, hoqë e Irfani partje kërë visitu më stru këtë mabet, ma dhe me një informat që kanë caktu një shumë prej 100.000 lirave Turqis, pra përsi 60.000 dolar, që me bo një studim të ri, vetëm se mi he këto, thashtë që themet edhe muhabetit edhe dyshimet, për me konfirmu edhe një herë, a është e sa këtë takvim që e përdojmë na, apo ka devime. Edhe unë e mendoj se duhet respektu këtë formë qarkullimit për më largu hutis. Nëse dikush insiston se hoqë, mu falë para kohë, s'ka namaz, ja themi atë që kemi thonë, dëmonë, përgjësi me rejvot e fillimit të Ramazanit dhe përfundimit të Ramazanit, që kanë të rëgudu më dhe ulemat me tyre dhe Shekha Albani, Rahimahotara, hadithi njohur dhe të ketë imam, jo imam gjamije, po imam kryetar shteti, khalife, që dhe të vanej namazin nga kohë e vetë. Qka të bëjmë falunin me to? Nëse e falin në kohë, ata shpërbleni dhe ju shpërbleni, nëse ata e falin pas kohë, ata ndëshkojnë ju shpërbleni. Dhe duhet kriju, respektu mekanizmet institucionale të verifikimit të situatëve. Por me qenë dhe më thonë, zhvillim jonë stabil për ndryshe, gjdo kushë dhe të vele me qëndrim vetin personal, na do të me ndëgju ati, dhe të bëhet një uti e madhe dhe do të shka përderë dhe dhe më thonë opinioni fetar i muslimanve, edhe kjo ka me dëmtue vet i badetin e muslimanve. Unë e mendej se këtë formë nëse na zhvillim i dhe fetare, nuk e bëjt pa fajshëm kalendarin, më s'ke që kuptohemi, por nuk e pranoj mënyrën se si demantohet ose qortohet kalendarin. Të ndrohë. Po, veç, do më duhet të këtë mënyrën institucional, nëse ka, atër dhe të bifë fa këtë argumente, po ama në këtë formë mendoj se veç kryot huti dhe nuk ndihmohet, do më thonë zbulimi i të vërtetës, kjo është mendimi dhe opinioni jenë për këtë mesela, Allahu e dirë, ma së mirti. Do thonë, bismillah, alhamdulillah. Ajo që më shtin me mendu që kalendari është bukur i sakt. Bukur i sakt, kur thonë jo 100%, edhe nuk është i pagavushëm, mirë po është shumë afër saktësis, janë edhe këto mënyrat e matjes edhe logaritjes e kohëve të namazit, cilat bëhen edhe në përmjet programeve dhe aplikacioneve të ndryshme, që tash i kemi prezente në për kompjutera, në për iPhone, në për gjanat të ngjashme. Edhe e vrenë se ato nuk i kam bo me takvim të mëllaj rullajet, e kam bo me një metod e cila po delë se sabahën që aty e ki. Do thonë një aplikacion që e kom qëtu në iPhone, po e jap 3-4 është sabahën. Po du me thonë se edhe nëse ka pak devijim, ma herët ma vonë, ajo mundet me qenë shumë e pakt, mundet me qenë prej asaj maset e cila nuk ndikon në vlefshmërin ose mos vlefshmërin e namazit. Kjo është e para. E dyta, disa të cilët po i ndizhoj kanë herë të folin këtë temë, po e vrej se, edhe që kjo që e bën problematike këtë punë është, se ata që e kanë hapë këtë temë nuk kanë sjellë alternativë. Alternativa është ajo që ka e përmendi Hoxha Bekir, ose edhe nëse në njërë individuale dikush e banë, së mundë të mi mbledhë 5 hoxalarë, po vetë të to vlasni, unë e kom hullum tu, pe fillimit dhe në fund, edhe kom marë që kjo është rezultati i punës tem, edhe në basë që saj unë e po mendoj që kjo është gabim. Dhe o thonë, nuk kanë pru alternativë. E treta, po thonë, po e falim sabajnë në terë, po sabajnë në terë falet, nuk falet në dritë. Në kone pejgamberit sallallahu alejhi namazi i sabahut është në falë në terë. Kër janë dalë gratë e sahabeve pe namazit sabahut, nuk e kanë njoft njëra tjetërën. Sahabet kër e kanë falë namazin e sabahut, që e ka falë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me 60 dhe 100 ajete, që
Ibn Temi Rahimullah thot është prej gjysë xhuzi deri në 2/3 të xhuzit. Do thon prej 10 faqe deri në 14 faqe, janë këto 60 deri 100 ajete që i ka lexuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për 2 rekate namazet. Masi kanë vënë selam thot menzi e kena pa, kanë kom çto 9 javë, edhe kanë kom 9 maj. Që do të thon se ka përfunduar namazi i sabahut në terr. Edhe çfarë ta kuptoj mirë, mos ta mendemi. Se na tunajt në Gjakov, ose tunajt në Prishtinë, ose në Mitrovicë, ose në Shkop, ose ku do të qoftë. Në një vend ndryshum, e kështu me radhë. Kur ti smunësh me marrë me men, edhe me marrë vesh se ka hi koha e sabahat. Kur ti janisë mos dritë, dhe këdjeli që atëherë ti këfjellësh, pse se është e pamundën ti me i këshyrë, me i përcjellë ato procese. Edhe pika e katër, që është gjithashtu shumë e rëndësishme, nuk do të me i trajtu këto tema me epsh, me kojt. Jo, la mu po më hatë edhe, a i shtatë kërkosh mu po më hatë, mirë po ka pas raste, para qëto vitet frekë, kur kam fillu shto tema me u debatu, mu më tregoj ke një kolegi imi, imam, një prej shteteve të Kosovës, tha na dilë shumë për namazit sabat, ata tipat vishin, pishin uj, mërshin abdes edhe enes gjishin me e falë namazin e sabat. Kjo është turpo vlazni, turpo është, edhe nëse konsideron ti, se është koha halo për me hongër, mos dilë me e bo atë punë publike, se është marë, se të shetë dikur që se din ato që ka e din ti. Edhe ty të konsideron, subhanallah, e kini një sigurisht atë rastin, po e përsëriti se është shumë mësimdhanës. Një pushtetar, një sundimtar, qaq i keq, sa që për me i qitë njerëzit në sprov, ka godit aty ku dhem mas shumë ti. E ku dhem mas shumë ti? Në hoxalar, në djetar. Edhe ka organizu ritualaj të kohë pas koshme, që me e thirë, filon hoxha, filon ditëm, publikisht ka me hongër mishë deri. Edhe kush s'ka pranu me e bo, ja ka je kokën. Juridikisht në tonë e dim që banë për me e pështu krytë, banë me hongër mishë në deri, s'ka problem. A o që shto apo jo? Mirë po cili për i neve e kish hongër. Qashtu qysh se ka hongër as njën i prej atyne. Edhe qishtu ka vazhdu edhe i ka hi kokat njën nga njën. I ka ardhë radha njënit që është logaritë, që është hoxha maj madhi ati vendin. Edhe tash në këtë rast, njerëzit sa do këdoj kanë fillu me u shqetsu, me ndi vetë në keq, në mes tjera është pas ka qenë, bashkë qaj kuzhinjerit që i ka përgadit ato ushqime, pas ka qenë njeri që me thoni, i afërt ka e mara. Edhe kur është organizua, jo, ka ardhë kuj ka thonë ma për para hoxës, ka thonë hoxë, une për tjertë s'kom mujt, ama për ty nuk kom e citë mish dere, kom e citë mish halal, kom e citë mish edhe. A i ka thonë hajtë birë, këshyri ti pun tua, mos u merë ti me kitë pun, heq. Mish dere, qka të dush qëtë, se kom dërmend me hongër. Edhe kur ka orë dita, e kanë qitë ato në najfar bine, najfar që kanë pas ato, dhe i kanë thonë, sot keni me pas rastin me pa, filonin të hongër mish dere. Edhe ata e kanë pru ushime. Kur e kanë pru, a i kuzhinjere edhe jarë për thëtë, hoqë. Vallahi, billahi, mish edhe ashtë. Edhe këj për thëtë, o birë, unë edhe ti po e dim që është mish edhe. Kretë këta që poshojnë këtu, kujtojnë që unë e pa mish dere, dhe vallahi se ha, letëm kushtën me jetë. Qka dhe me thonë kja? Kjo dhe me thonë në rrumë vlasën se njëri nuk do të me veprat e veta, me qëndrimet e veta, me i hutu muslimant. Edhe nëse, dhe me thonë me ndojmë, se s'ka hi hala koha e sabajt edhe ata po falen. Mostuj ata po falen na file, se qaj njëri i cili e ka falen namazin e sabajt, me njetë se ka hi koha e namazin e sabajt, vallaj nuk ki ti autorizim, as nuk ki autoritet, as ki drejt me thonë se që njëri nuk ka namazin e sabajt. Nuk mund është me thonë. Kanë hongër iftar sahabet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ditë Ramazanit, veç u botër, kanë hongër iftar, mas 5 minuta ka dalë dili. Qa mi thonë aty në skanë Ramazana? Të thonë këto gjona, do të me i marë me maturi, do të me i marë me bindje, do të me i marë me argument, e në asë një mënyrë mos me i marë me kajtë për arsye se këto kryojnë shumë hoti. Fundja, nëse ndonjoni prej neve insiston me qeni përpikt 100% me Allah në fuqiplot, ta dim se veç është duke ja rëndu vetës, e pas taj s'ka me mujtë me e përbalu. Wallahu ta'ala alim. Edhe një dilemë tjetër që përmendja krimi paksi në ajgare, puna e udhës, dhe më thonë dhe përndon dili. Edhe kjo është pyte që shpesh parashko, të hoqë maleve duke ecë, pasi që një, ola 5, 6, më shumë, përndon dili. Ju po thoni, si të përndon dili, ha një iftar e gjëruësi. Në kjo dilemë vjen prej mungesës e informatës e sakë në lidhe me përndimin e dili. Se hadithi për nga meri sallallahu alaihi wasallam shumë i qartë.
dhe thot idha atbele lejlu minha huna, kur vjen nata nga lindja, u atbele nëharu minha huna, dhe t'ik dita nga perendimi, u agaraset i shems eftar asajm, dhe t'humbet, gjytet djelin në horizont, han iftar a gjerusi. Dhe në ki element e shtes, nuk është vetëm se djeli të perendon, për t'vjen nata nga lindja, dhe t'shkon dita nga perendimi. Dhe kush, për shembull, është më një mejdan të hapur, në kohën e akshamit, shembull ka ora 7:30, 28, tani si është 8, domethënë iftari, le të kthehet nga lindja e shef tep. Kur kthehet nga lindja e shef nat. Kthehet nga perëndimi e shef dit. Për me kuptuar tamam hadithin. Dhe atëherë ti nëse e shef se dielli ka humb domethënë horizontin tënd, atëherë ka hi koha iftarit. Ama ti në ora 5, 6, 7, udhëton, se nuk e shef diellin, për ty domethënë nuk është ajo që të lejon ty me e prish iftarin. Këtë e thash vetëm për sqarim, se edhe në Facebook, edhe në mohabet e bile bile, edhe na fillimin e kërkimit dituris, ja patëm parashtu këtë si pyetje që Albonit, rahimullahu ta'ala, se edhe mund, adithi, kur të prendon dilli han iftar gjusi, në kërë ke pak huti, edhe në dhe pastaj në të kërë këtë adith dhe, kjo adith e pon shumë të qarë dhe më këtë situatë, se kur shoj ishti natën lindja dhe perendimin, dhe më dhënë ditë ka perendimi, perendon edhe dilli, faktisht të rësisht, atë e veçkin koha e iftarit, edhe iftarit dhe më bëtë halal për agjerusin. Sadania kemë pas dileme me krytë tonë. Shë alë dima ditë që përmendat që në tërë, për në këtë se kanë përmendat, se kanë njofë. Po jënë atë ditët, të thonë që ka dzojmë për qështën e sëfyrit, që është ty, që është sënjat, ka dzojnë atë ishë disa argumente. Po, për honimin e sëfyrit, po. Që asinë, a ka argumente që jo, a ka njërë ato për përmendat, sasem a ka njërë më dhonë. Vonimi i syfirit është sunet i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ne nuk e përmendëm këtë temë, për shkak se kjo temë, domo vlera e vonimit të syfirit është sunet. Përcaktimi i kohës ka të bënë me farz. E tash ku ti je në dilemë, për shembull, se ta zon, sipas asaj që aludon ti te, nëse na për shembull në 3:31 minutë shkup ka qenë dje syfiri. E ndalim. Në 3:50 thirr ezani. 3:04 bot kameti, se pra fërështë 30 minutë e shkon. Tash, nëse mendojmë na se derin 3:50 ka hapsir për me hongër, se e zoni që tërë pëthyrë. Edhe më atë, ndoshtë më atë arfia të e pak e kam vënus e zonin prej që fyrin. Këtë rast, ma mirë është me hongër ma herët, e mi ik dyshimit për kalim të kufinit, se sa me shty deri fund edhe me hongër në ditë Ramazonit. Se ti nëse han gabimish, masi ka kalu koha e imsakut, ti të bëhet borç me kompenzua dhe një ditë tjetër. A kupton? Se mbetet hadithi kur ti je i sigurt ti se koha e imsakut është këtë. Po, nëse lën gabim. Po, nëse lën gabim, sikur në përgjithësi e kilo është një sunet, domethënë. E ke qenë pratë nuk e përmendon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë. Prej domethënë vlerave të umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është nxitimi në iftar dhe vonimi i syfirit. Ky hadith është i saktë edhe vlen për çdo kohë dhe për çdo vend, për atë umet dhe për atë xhamat dhe për atë individ i cili është i sigurt kur jenë imsaku dhe kur jenë iftarin. Dhe kësi raste, a i du të me nëzitu iftarin edhe du të përshemë nëse kësi raste tona, thirë e zoni, edhe ndodhë në përshlepia tona, ata tu e shtru sofrën, nuk bëjnë iftar. Bënë iftar, më njëherë. Thirë e zoni, haje një hurë, pastaj bënë dhe më dhonë izmetin tjetër. Ama a do të thotë kjo që na 5 minuta për parë ose 10 minuta për parë në iftar, prasë me thirë e zoni, e kjo është tema që na folën pak më herët, mirë po, fatkesisht jo, kemi ne edhe kështu rast, kemi do vllazni të tjerë, do vllazni tonë që xhamiat e Shkupit kjo ka ndodhur, në Ramazanin e kaluar, do jo von thirë e zoni për akşam, edhe 10 minuta, 7 minuta para iftarit në xhami bëjnë iftar. Që për mëni që ka kremi për shembull atë shembullin, tani Shkup ka ndodhur Ramazanin e kaluar. Edhe ai publikisht po han iftar me tregu se kjo është sunet e tij e von. Mendoj kjo mënyrë mendoj se krijon probleme, ta zonë se ti i bindun se ajo është e saktë. Nuk prish punti, bënë se punti fundi kemi dhënë llogariti sipas bindjeve tuaja, ama mos provoko situatën. Se do mund të jep përshtypje të gabuara edhe dhe ndjekjen e sunetit këtë rast e bën e manifeston në formë të fitness. E manifeston se me manifestu në formë të urt, inshallah Allah shpërblen. Por forma se si e manifeston, mendoj se krijon përshtypje të gabuara edhe njerëzit pastaj kanë keq kuptime ndihme me këto hadithe që i përmendëm tash. Po ta shoha nuk e bëti që do të vë fitness, na ngjim, po po bëjmë mohabet edhe të afrojmë se na çu ke marr, na shëva. Ke 20 minutë se na ke vetë të marr, ke 20 minutë, çka është dyshim, ka thonë. S'bën më fal,
asë zbën me hongën. Andaj na ke marë për juve, kem të gjuhë se ku zbën më falë, bën më hongër, zbën më dogonë më... Ku zbën më hongër, bën më falë, qa? Andaj kem hongër 20 minutës në vazhdimisht kem hongër. Na që shëti me shëpa. Së podojme po këtë arshme të mi, po kem le të zuhë. Edhe bashkë të Albislame, të të shëjë Albani, që këtë qështë në sëfyrët, për sëfyrë ka problemet, jo problemin une, po, që do dhënë shumë atë ditë dhe shumë gjane për me letësu. Edhe mërë jetë të fondë, thotë, ne zdojmë vështësi për vletësi. Së këtëmi për me atë, i dhe ma mirë, po të nashta, së është moment. Ne po të kuptojmë, krejtë, në regëllë, po ne ishë Allah e lusë në Allah që më varë që është ka thërë të në fillë, që mu kërcu, mu instalarizu, jo mu dalë se cëllë i varë. Së këtëmi janë, Po ato të qarta janë, unë mendoj se nuk ka ndonjë paqartësi, nëse eventualisht del. Në edhe një gjatë do të me pas një bindje në Allah në fuqi plot. A i lenë Allah o këtë musliman të Kosovës me e falë sa bajnë para vakëtja? E filoni e fisteku 3-4-5 vete dhe të vete pas kanë gjithë, ata pe falë kanë me kohë. Këta tjertë këtë s'pe falë kanë me kohë, unë mendoj bindje e më në Allah në zëgjel, nuk është qështo. Ka Allah nuk i lenë musliman të me shkun dalalet kolektivisht. Që ata do të shumë me pas kujdes njëri, do më thonë në këto gjana. E njerëzit kanë falë sabat, erë kur s'kanë pas sahata, s'kanë pas iPhone, s'kanë pas dagvima, s'kanë pas... Edhe se kanë botë madhe këtë farmabeti, ka shumë që pojmë nësot me... Ma shumë me fjalë e pa dituri se sa me... Se sa me gjanë. Edhe pjatë që zdali me falë sabat, ma shumë të bujë zhurë. Dhe mu atë që dashë e kremi shumë me vend, dhe mu në kalumen, ku s'ka pas mënyrat matjes kohës. Atë që me tamin, që nëse ti e kije plus minus 5 minuta 10, nuk është ndonjë gabim edhe shumë i madh, se fundi fundit smundesh ti edhe preciz më orientuar. Unë po e tham edhe një mendim temin, Sheikh Bekiri çka e tha për punë të i thonë ihtiyat. Unë mendoj se ezani i sabahut, që thirrët 18 minuta mas imsakut, unë mendoj se deri atëherë bën me hongër edhe me pi. Vetë se praktikoj se para çasaj kohë shkoj në xhami. S'kam qef njerëz të më pa tupi në xhami, sidomos ata që konsiderojnë vjen ai plaka e konsiderojnë që u bo koha me elonë, s'po du me e qitë në sprovë qatë njëri. Ama, konsideroj që derin qatë kohë të zonit, nuk ka problem me hongë. Veç mos mi bo punt me kojtë, vlazni, mos mi bo punt me amendje, mi bo me argument, veç që kaqë. Edhe qëllimi, kur po thuhet me bo fitnë ose mos me bo fitnë, nuk është pytja, nuk është qëllimi ti që po e bën pytjen. Qëllimi është si së të fjallë, ndoshta kanë me shkua edhe dikun tjetër e kështu me radhe dhe plasimi i këtyne fjallëve, e ka një prapavi që e qëllimshme, e pa qëllimshme është një pun tjetër mirë, po refleksionet janë refleksionet fitness. A ndrojmë temën, po thotë kjo vlau edhe shumë mirë propozaj. Që është e zëqatit, për të gratë që i kanë dukat për shemë, a obligohet burë mja pagu zëqatë në asaj, a obligohet gruja vetë për shemë mja të lojë të mërë. Përsa, qaq i dnu me zveti ato që i kanë da parë të? Jetë bashkërtore për e thotë asaj, si të është budi veç, gruja veç. Asi në Evropi në i vo, dhe në kontën gruja veç, budi veç kontën. Jetë bashkë më borët veç. Jetë bashkë më borët veç. Si regull, ari që është pronë e gruës, ajo bët obligative me pakujtë të më thonë zëqafin, sa është pronë e sajë. Dhe islami si fejë, dhe më thonë, ja konfirmon gruës detin e pronsis, që den kone islamit nuk ka qenë e njohur ajo si regull. Lene që sot në trumpetojnë këta përëndimor, demokracia, kështu më rrëm, se drejta e gruës, dhe më thonë, për parësi grave, kështu më rrëm, janë më vetet kota se deri para 50 vjetë dhe 100 vjetë, gruën se kanë zonë njeri, ata jo më mjedonë të drejta. Edhe sot përshemë në punë, që më kujtove në punë, shtetit, ku do kohë, gruja me pagë ma drogër se buri, në përëndim. Në su e di që është. Gjithë kun, përëndim, ose ku pytë. Me të njëtë punë, njëtë në orarë, po. Ma shumë se gruja. Ma shumë se gruja. Kështë ta për një tretën, gruja vështë është fanë më rogër për një tretën. E islami do parëndimi e 400 viteve, ja ka konfirmu gruës dretën të pronsisë. Kështë që gruja, nëse është pronare e arit, ajo është borxhlie me pagu zëqatin e saj, por nëse ja pagon buri, nuk prish më rëndësi është me dhonë zëqatin asaj pasurije që e ka e bërshë me dhonë. Wallahu ta'ala. Unë e këshë përqen një temë matë mirë të një alamet rëzikë shumë e këshë. Që meti. Kënë dhe alamet rëzikë shumë, përsi që e... Pse për në mikrofonin hova. Për taravi me falë, sa të falë imami shpërblimi që është të natën, a përfshihet vitri? Kretë që ka falë imami, kretë përfshihen, do më thonë me pasimin e imamet.
nuk largohet derisa mos largohet imami. Po. Është një çat hadith, është se do të më shumë me fal. Wallahi bre, unë kur po inici do pyetje, më shumë po vjen mirë, wallahi, po them elhamdullahu që ka shqip që flasin, e duin më shumë se imami me fal. Ama, ma shumë se më falë të natën së munësh. Nëse, tash, këto nëse këto nëse këtë janë alternativa. Edhe përgjigjet në nëse janë përgjigje alternative, duni me i marë. Nëse, tani gjinën rrugë zgjidhje tjera. Për shembull, qohësh, kur të falë imami vitrin ti, masi t'je pa i selam, qohësh e plëtsën edhe një rekati për në qift, e tani të shpia shkon falë hala, e kështu me radhë, edhe pse këtë metodë, unë sa dim nuk e ka praktiku dikush pej selefit, e kanë dhonë vesë si përgjigje nëse dikujna, edhe kësha pas qef që mos me u bërë regu. Nëse për një me t'i ki qef zdo not me falë ma shumë se që falët në gjami, najherë bënja që shto, najherë le. Adin mos e bërë regu se diqysh tani një gjaj e cila e mundet mos me qenë shumë e argumentume, po kalën në diqka që bëhet regu. Po i përmendin një rast të imam Malikun, ka diskutu me njonin për punën e njetit. A me bo njetin, a me shprej njetin, a mos me shprej, a me bo kështu, a me bo ashtu. Jo, në dëvërtit, punën e njetit në haq. Edhe aje ka pyt, ka thonë, a bon, unë me fillu të lbijen, lebejk, Allahume lebejk, para se me shku të mikati. Ka thonë, qka po të shtyn? Ka thonë, po që? Disa hapa, ose disa kilometra, ose disa diçka, para se me mri atje, për qatë që ma shumë unë me thonë të lbijen. Qërë qka të me thonë, me ndjen prehtësia, dituria edhe me ndjen prehtësia. I ka thonë, me të thonë bon, po tut nga që bosh fitne. Ka thonë, ku është fitne ja këtu, ku po e sheti rezikun për fitne. Thotë, reziku për fitne qëndron në faktin, se ti tani konsideron që një 3 kilometra ke bot të lbije ma shumë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E s'mon është mu bo ma carë se aj. Amo shumë përgjigje e forta. Do më thonë, është shumë mirë këto gjona me i pas nga parasysh. Me thonë, të bëju në një diska të na i thojmë ystë. Do më thonë, ma ystë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vesë në dalalet njëri mundet me dalë. Wallahu ta'ala. Unë desha vesh me shtu edhe do të pse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kush falet me imamin derisa e përfundon imami namazin i llogaritë sikur të ketë fal namaz natë. Është motivim që ti me rrit xhamatin dhe mos më u vetmu me ibadet natën. E shqy që padyshim se khairul hedi hedi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Si do mos rrethona tona unë mendoj se do me fal teravih me imam. Sidomos si pas formës sotshme, ti me teravi është boll për ty se mas 11 muajve hënes ke mu falë qështu. Se mas 11 muajve hënes ke mu falë qështu. Për që ti mësë jepë shumë zorë tash, e të lodhësh e mësë ndoshtë edhe mas 22 muajve të falë qështu. Boll është se na me ka dyre qatë me namazdat e jashtë Ramazanit, që kështu në, për shumë ka një faqe, është shumë mirë, te për mirë. Dhe mund të mamë është pëngjesim me selefin. Se Abdullah ibn Omer radiallahu anhu ka qenë pi sahabeve faqih, alim, do më dhonë, i daluar i umetit, s'ka falë namaz natë. Edhe është këmë hadith, e ka po një andër, do më dhonë, duke u djekë me zjarë, edhe e ka të rëgu për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka dhonë, Abdullah rëgjullu sallallahu alaihi wasallam, lëllë, jo kemë lejlë, Abdullah është buri mirë, me konë që kishtë e falë namaz natë. Dhe shumë së pëtërgoj këtë për me paksu e vlerët në mëndë, pëtërgoj që na me metë me që kaqë në të ravi, jemi super mirë. Jemi super mirë, alhamdulillah. Po më vazhdu dhe është Amazon më shtërë. Po dhe po. Në gjatë vitë. Po, kontinuiteti po. E të skineve ti me shtu dhe më thonë shumë rekate nëse në qëka shumë me të shqyqëla. Po normalisht është e vërtet e sakë se njerëzit dalaj. Dukë shka momente të caktu me emocione dhe entuziasme më të madhë me vonë. Sikur se thashë Sheikh Ekremi, atëherë ulemat i kanë vënë përgjigje dhe asaj mesele, nëse ti e ke mbyllur vitrin dhe natën duke kujtuar për shembull, se ke bërë ti me planifikim para prak, po thjesht një ditë për ditë e ke mbyllur me vitrin. Në dytë natës ka dalë gjumi, që s'ki gjumë, për shembull, nuk të vjen gjumi, edhe do të vazhdosh bësh namaz natë. Që ki vullnet me fal namaz, jo me lexu Kur'an, se edhe Kur'an me lexu është ibadet i natës, për shembull. Si e përmend Allahun Kur'an subhanahu wa taala. Tu kam tek, atëherë duhesh me bëu domun me fal, në rekat me bëu çift tekun e vitrit. Pastaj me vazhdu me rekat e tjera, pastaj me e përfundu me vitet 3, kjo te ata ulemat që thënë namazin natës është pa kufi. Se ju dini për shumë kapi ulemat që thënë që namazin natës është me kufi. Se Sheikh Albani për shumë Allahim Allah Ta'ala, që a e shef të më përmendim në të rekatë, apo të rëmë të rekatë, nuk ka namazin natës. Kjo te ata, do më të cilë duhet të ikit mshetë,
Po tek të tjerë, atëherë që në këtë formë, po ajo nuk është më e mirë, më e mirë është ndjekja e xhamatit edhe imamit edhe udhëzimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Po, ne tash e dini se namazet e tarawih janë fal shumë shpejt. E gjona tjera kanë ndryshuar për të mirë. Elhamdulillah. 120 vite kanë ndryshuar për të mirë. Kjo shihet të diskutuar. Ku to ardh det argumenti. Mi po tash kanë ardhur dy fitne, dy xhana. E po sigurisht fal këtu mi po ka raste edhe në për qytete tjera falet ekstrem gjatë. Dhe përgjegjja ty në është, për shkak të kjo është sunet apo? Shikoni, është interesant përgjigje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për një situatë të tillë. Edhe unë s'kam has në hadithe. S'kam has në hadithe në ibadetit mi thon fitne përveç zgjatjes namazit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadh ibn Jabal, faqihit sahabeve, i ka thonë afatanun anta ya Muadh, a fitne gjije ti o Muadh? Fitne gjije ka thonë. Çka ka bëj? Çka ka bëj që ka bëj fitne? E ka zgjat namazin. Jacin farzin. Ka zgjat namaz, do më thonë. Edhe atë farz. E pra shka ka thonë, pse, sepse, pas të sharimi ka atë mas, se pas ti e falet plaku, do më thonë njeri ju me nevoj, e kështu më rohë. Dhe pra shka edhe ka caktu për nga meri sër Allahu a.s. pas të në hadith, që mjafton me vod duha, po, pra farësish, do thonë, 7-8 ajete. E tash normalisht ulemat thënë se në farz imami duhet me qenë maj shkullë se në namaz natë. Kjo është e vërtit. Por, në fakihu pi hoxalarve, fakih që është, dhe mund që i kupton fenë, dhe në kuptu edhe realiteti ku aj del imam. O shumë me dal imam në Kajro, në Medine, që dhe mund edhe 2 satë, 3 satë me falë namaz natë, nuk ka problem. Ama ti po shumë në Kosovë, po shumë ku shumica e njëzve nuk falen hiq. Ku shumica, dhe mund, fuj lirisht 70%, 75% s'falën heq, ti me shku me zgat te për të ravin, përveç nësë është një rreth i ngusht i djemve që njihen me zveti dhe e durojnë njëri tjetrin për shembull. Ama nëse je, po, ama nëse ti në xhami, vend publik, ku për shembull mund marrë lloj lloj njeri, së mund është një mja kufizu njerit marrë në xhami tonë, atër duhet me majtë një mes. Ma, unë e mendoj që në vëthana tona, për gjusën faqe, dhe një faqe, është shumë mirë, është shkëllqyëshëm. Ma tepër, bëhet rond, përse i thamë përveç nëse fali i shembull na ketë, të ishtë i njifimi me zveti, e dim se të ne nuk para që të kjo fitne, edhe themi vlasni, a për zgatim sot, për zgatim, më dhënë, edhe atër fali, sa të dhe imam, ja, dy faqa, tre faqa, katër faqa, i lezën edhe dhe më thonë e fali. Ama në gjami, në vend publik, ku mundet me i se cilë njeri, i devat shmi, i diturin fe, dhe gjemat i thjesht avami, atëre, dhe thonë, unë e mëndoj, për e thona tona, se kjo fetva, mundu me ndru pas 10 vjetve. Për e thonë atona, gjysën faqe, deri një, është shumë mirë, shkërqyshëm, si të prodhë me ndese, mund është me hinë që të hadithin e muadhit, e fetar në të ajefit në gjiti o muadhë. Shumë familje të shohat islamën me të modhe, ka që Allah o zonë dhe i kam prej familjes. A për cilë, ka të shka të mesaj? Po, të shka? Nëse të kuptova drejtë, do thonë, ekziston një familje ku duken si përfasisht se janë shumë kundër fejsë. Pastaj piqë aty në Allahu e udhëzon dikon. A është kjo ndonjë mesazh apo? Edhe kështu, edhe kur e shohun se Allahu e udhëzon një njeri, i cili ndoshta në xahiliet e ka pas një xahiliet shumë të furishëm. Se xahileti për xahiletit dallon. Xahileti i dikujt është i skafshëm, më thonë. Skafal, jo, xahileti i dikujt është skafal namaz. As ka pi alkohol, as ka pi duan, as ka shku me femna, as ka vjedh, as ka po kështu. Kjo xhajlet është light. Edhe xhajleti i dikujt është, domethënë ekstrem, që domethënë që skalon zez pa bo. Ka dallim. Mirë, po kur ta kshirsh, po ka edhe çasi raste, tasi të dy kurve bashkë, si e thojmë na, po e zon Allahu fuqi plot, unë shpesh thom çu njerë, sigurisht ka pas ndaj hajër të madh, e që si përfatësisht nuk është dokë, po Allahu e ka pasë, Allahu i shë, edhe shkaku i qasaj, Allahu e ka udhëzuat njëri. Nëse e krahasojmë me qëto, mendoj që edhe në qato familje, ka diçka mirë, aty mirë, po ata janë të lajfitun, ose me ndikim t'jashtë, ose me bindje të veta, ose me kështu me radhë, edhe deri sa të donë Allahu për me udhëzu, edhe me u qudritën atyne. Të folunit kundër islamit, ose që thojmë na me eshajt fenë, a e dini që ndodhë ka njëherë edhe në mesin aty në që i falin 5 vakt namaz? Pa vetë dhije i bojnë.
Pa vedie i bojnë. Mirë po flasin fjalë, të cilat cili do prej neve, veç andër me i pa i shtut. I shtut më së bonat qafir në andër bile. Apo më kuptan. E tash këto e në gjanat cilat të ndodhin, mirë po nëse ka hajrë në qata njerës, bindja e mështë që asë një hajrë Allah nuk e lenë me shku pashtë, mirë po ka me nëzirë dikant pe asoj familje, ose ndoshta edhe ka me e udhëzu këtë familje. Na dim rastet tash, se mas i pondodhin rastet, na po i kuptojmë do hikmete. Nuk jemi ndoshta në gjendje me i zbërthy ato, me i deshifru ato para se me ndodhë, se kemi atë aftësi. Po mas i pondodhin, po e kuptojmë, thëmë, oh, subhanallah, po që këtë që ka ndodhë dje? Në basë qësaj që po ndodhë sot, që këtë djeshit pas ka qenë hikmeti Allahot. Edhe ka raste kur, për shemëll, një familjar që është falë, baba, ose djali, ose vla, ose dikush, o kanë, krejt, s'ka i shmërisht i keqë. Mirë po hajt, hajt, edhe se kam shef ato, ka debatue, ka polemizue, ka fol keqë, e senë me kalimin e kohës është uzu edhe aj. Hikmetet e Allahot janë shumë interesantë, unë po thamë, na njerës të rëndon të i marim ato vesh masit ndodhin në gjarjet, po dikush në është e i merë vesh edhe para se me ndodhë. Me rëndësi është që na nuk jemi ata që i uzojmë njerëzit, na jemi ata që ju kalzojmë njerëzve. E kjo ka dalim. Me ju kalzu është me i thonë që kjo është rruga, a me uzu është me e kap edhe me e qitë në rrugë, a qitë kompetencë e ka vetëm Allahu fuqi plotë. Shtoj veç a dojmë mi qitë kapak? Po, në dësha me thonë në pyte që përështoj dhe thotë Allahu Nezmudini, është një urësia madhe se nësë analizojmë biografin e sahabeve. Shembull Hamza radiallahu. Kërkoj s'ka menu se ka mëllu muslimat. Mirë po, në moment caktu, në momentin më të rëndësishë për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai publikon islamin e vetë. Khalid ibn Velidi radiallahu anhu. Në monteri shumë kohë të madhe të rëndësishme të islamit, ka qenë luftor kundër islamit. Në moment sa këtu më bëhet musliman, që ka marrë mendje dashur askujt. Ikrimi ibn Abi Jahl, djali i Ebu Jahlit. Pra më ndonë, nuk e dimi këtë kush e ka Ebu Jahli, edhe kush ka qenë Ikrimi pasaj të thotë. Këtë formë do më thonë të pyetjes tonë që ti parashikoj një familje të rëndësishme a islame ose anti-islame, në momentet caktume ka edhe anti-islame. Dalin djemë të devotshëm musliman e kanë komentu me ajeti kodok i mënkajimi, rahimullat të konkretisht, ju khrijgjul hajje min el mejiti o ju khrijgjul mejiti min el hajje. Allahu prej të vdekurit nëzirë të gjamin. Prej asoj familje të vdekur nga imani e djemë një djarë besimtar të gjamin. Edhe kjo unë si pas asoj që kuptoj është mesaj për atë familje, për me tregu se qëndrimi i tyre është i kotë, është i gabum, se po të ishte i sakt, nuk do të kishte mundësi nga mesi i tyre dhe lë besimtar. Edhe kjo ndodhë për shembull edhe në Perëndim, që është edhe ma interesant se rasti që përmendi për shembull viset familje tona. Për shembull Perëndim familje tërësisht krishtere, me babë, me gjysht, me stërgjysh. Dhe këtë krishtere, jo musliman, sheku i mëro, pre atyre del një musliman. Unë si pas asaj që kuptoj është kjo një argument praktik për me tregu se ajën që janë ata është e gabume, se për ishte e sakë, si ishte me mujtë me dalë pej kurizit tyve, njerëzi që dhe më thonë dalin besimtar. Dhe për këtë shkak, dhe thotë, mundësia e udhëzimit, edhe kjo është ka të bënë me punën e akides, se mundësia e udhëzimit është qelë për se cilin njeri, edhe kjo ka të bënë me beslidhjen e para, dhe më para historisë, e zelit, kur jemi kryu si shpirtna. Andaj për nga meri sallallahu alaihi wasallam në betejën e Bedrit, kur tha ti shkatroj, tha jo se ndoshta prej kurizit të tyre del dikush që adhuron Allahun. E pi si e lidhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se pi kurizit të tyre, do me disa elemente. E para me beslidhjen e parë, se gjithë shpirtrat janë besimtarë në bazë, devijon pastaj kur vin trup për shkak rrethonave në cilin ai lind, do të thonë. E dyta, për shkak të përhapjes së Islamit. Se kjo betejë vendimtare e Bedri do ta përhap Islamin dhe normalisht kur përhapet Islami do të ketë davizhi, e sa ka davizhi ka udhëzim. E sa ka udhëzim, do më thonë, udhëzimi ka mundësi me qenë, do të me ra kuti se pret aspak dhe nga përvojën e vogël e davetit, kemi shumë shembuj të udhëzimi të njerëzve që mas paku, kena mindu se kanë më udhëzim. Ama kur do të Allahu Gjelan, më udhëzim. Edhe mendoj se këto mesaje, i ngërthen dhe udhëzimi i disa individëve për dy familjeve, neve si shqiptarë në intereson ajo që të paksohet forca e islamofobëve dhe anti-islamistave dhe të demantohet më në forca argumentuese atyre për dhe më thonë mënyrë se si ata e trajtojnë islamin. Elhamdulillah, Allah nuk kanë guzim të madhë kundështojnë dhe të replikojnë parimet e islamit, hala dhe më tash në bisedet atyre flasin për gabimet e muslimanëve dhe kjo është një sukses i madhë që na si musliman duhet me mendu kur flasin për këto tema që shpesh harojmë. Se Allah ata janë duke folë për musliman, nuk kanë arritë me folë
kundër islamit ambot, mbot, kalu me shekullin e 19 dhe 20, është fort shumë kundër islamit. Kështu që të na Allah s'ka mëjnë atë fazë dhe mendoj kjo është një përparësia madhe, falë aktivitetit haxhallarëve të mëhershëm që kanë mbjellë këtë islam dhe këtë iman zemrat e popullit tonë. Wallahu ta'ala. Lidhja shejtanëve, tash një gjatë Amazonit, a është vetëm veprimi egos tina, po nefse tina, pa ndikimin e shejtanit. Në një fjallë, na imi, tash pa shejtanin, kush është vetë? A kjeti një përgjitë. A ka, a ka... Ja, ka shumënuar, ja. Shumë fakti. A mund a i pas ka përgjy, i pas ka përgjy. A pëdon me ndru baterin tja, që pëdon me va? A ka ndikim shejtana jo, apo vetëm tash është nga imi? Apo bën sabër veç pak, apo? Ka bën sabër se shejtani kushë fatë stilës ti. Apo që ne e kjo atë? Së të vepe të qia që me bojnë. Bismillah. Hadithet kanë ardhë në verzionet të ndryshme. Sufi dhe të shejatin lidhën të rangosën shejtan. Pre kësaj munën me kuptu të gjithë shejtanët. Edhe ka verzionet tjera të cilat përmendet mere dhe të shejatin, disa ma kryeneqt për i tyne prangozen, disa tjerë lihen të lirë. Pre asaj që ka këmë mujtë me kuptu, edhe me morëvesh për i kësaj, mendoj se ndikimi i shejtanve minimizohet, nuk neutralizohet. Do thonë, shejtanët kanë ndikim, ndikimi i tyne shumë maj vogël, se lidhja, prangosja e dikujt nuk do me thonë që ai mytët. Me thonë, kishtë thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që i myt, i shkatron Allahu shejtanët, edhe që atëherë na kështu thonë. Mirë po ata të prangosën, ata të prangosën, e kjo është ajo përzizja, ta shvjen ajo që e pas ka majtë me në Sheikh Bekiri. Unë e kom thonë një herë, kom thonë, me e pas dikush një qenë të fështirë, mirë po e manë në zingjirë, ama e shumë i fështirë. Me hitin o portina, ku së mërin zingjiri, a e së të ngucë. Me po mu afru të aty ku i mërin zingjiri qenit, e me po me të hangër. A ki drejt me i thonë zotit shpisë më hangër qenit? Jo, për arsye se i afru aty ku a i munët me të kapë. Edhe, si vjetja kom njësë me thonë, se të mendur rëth kësaj, kom marrë edhe të një, së po guzoj me i thonë konkluz, po që po ma mërmenja, po thomë subhanallah, një njëri i cili i thotë vetit musliman, ose sot më rëndësi çka i thot vetit. Edhe kur shejtanët janë të lidhur, ai hala bën punë tjera, bindja e mos çka është shejtani vet. I ka përmend Allah azza wa jall shejtan pe xhinve dhe pe njerëzve. E shejtan për njerëzve janë krijesa njerëz, nuk janë xhin. Mirë po, janë krijesa djallëzore. E tash sa bën çaj, gjynohet çaj ç'është i djallëzum. Unë çështu po mendoj, Allah taala. Shtoj kësaj se ti momentin e saktuar shejtani ik pe njeriu. Falem ma kefa dhe kal inni beri hu anke ba. Bëhet njëri ju ma djallëzor se djalli, sa që djalli i këpi ti. Pra që e vëtë ajo konkluzën e shehe të mëndon, është sakë se në momentet saktum njëri është ma djallëzor se vetë djalli, që s'ka nevojt djalli ati e shejtoni, mi i bëhet do më thonë në zvesa ati. Atëherë, apë ma jepë lejen që unë të kërkoj lejen, ku është shejh, o shejh Abdurrahman, hajde me burë që ka... Ha? Jo, në tha me elon pak ma erët, vështë jo 3 saat para vatë. Qëre, Gjibrili i ka ardhë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë, ahbib men shite, fejnë në kemu feriko. Duje, kanë të dush, po s'ki qare pa unda pe tina. Në ta që dëshira jonë, sigurisht është e madhe, me najtë me vazhdu. Mirë, po edhe po të rrim, halama shumë, prapë në fund, që ka du të me bo? Du të munda. E masi gjithë si du të munda, atëherë pëndajmi që tash kur, me ndoj se... Jo, me facit barë që të sësi. Me facit barë për neve a për juve. Nuk po muj me mshef që u knaqëm. Edhe, sinqeresht, po ju thëmë, po flasë në amën të tonëve, tash nëse diko është të jo, vëlla, për mu mos facit unë që u knaqëm, le të të lirisht. Mirë, po, u takum, mas pari u takum një vend, ku... Sinë zë blonë, s'ka pi qaj. U takum një vend ku ku ambienti vetë vetiu është fitim prorës, dobi prorës. Ku edhe me pasar dikush me një njetë krejt tjetër kish fitu. Ta shëkimi të qartë për çka po flasë. U takum për me e bo një iftar bashkë që do të thot me kurorzu me sukses një ditë të azhërimet. E falem një namaz të akshamit, e një namaz të jacise, teravite, bom biseda, asi biseda për cilat shpresojmë se Allahu ka me qeni knashën me neve, ka me qeni knashën me fjalet tona. Në tjetër anon, sigurisht organizimi ishte qaq i mirë, se na shkojmë njëftarë edhe tjetërkon, mirë po nuk rrim që ka të shumë, para të ramime me marim izën.
organizimi elhamdullah ke i mirë, edhe ambienti ke i mirë, edhe xhamia, hapësirat e xhamisë kanë çaq komodës, dikush sigurisht është kujdes për këto me kohë. Sa që na najtëm deri tash edhe nuk na u bë shumë. Mirë po, kanë herë njëri është në në presion të obligimeve të ndryshme që kanë herë vinë kundërshtim njëra me tjetrën. Nuk po mbetë tjetër, vetëm e thon Allahu është përbleft Sheikh Abdulrahman ty edhe këtë xhamat të mrekullueshëm që e ki. E që për doktorët e lajm se e kishim kohë. Doktorët Hazinezit janë në tema. Kthej kamerën pak Hazinezi. Abdulrahmani po don me falëndëru po sa Hazinezin. Se Hazinexhi, unë e kom thirr liftar sum ka ardh, e Abdulrahmanit i ka ardh. Kjo tregon se Hazinexhi ka treguar një respekt shumë për Abdulrahmanin dhe për xhamatin e çylit. Që këta janë normë në erës, bërë se trafë. Sla frasin më tani, edhe me dashtë Abdulrahmanin, po në shpirë thirës në xhamisti lo. Sinqeresht, Allah është përbleft shumë për këtë organizim, Allah është përbleft shumë që jeni bo se bepë në ataku, që e takoha metin se kumë pa mati. Me të vjeti nga po, që të edhe apet. Edhe i takon këtë lasni tjerë, elhamdullat, inshallah Allahu masodit gjithmonë në takon hajrë. Amin. Sa në kalon yma. Masit desim, inshallah, në firdeus Allahu në bom bashkë. A përdo në këtë thonë në tjela? Ja, e sosë. Atëherë, subhanëk Allah, më bihamdi këshet me la ilaha illa anta, subhanaka wa atubu ilaik. Edhe kryte se dhe shë e sosë. Unë nuk e shkurdu edhe. Jo, Allah, më sosë. Ha ha ha.